të gjithëve. Tashmë mund të fillojmë të numërojmë mbrapsht pasi botërori i Katarit ka mbritur në ditët e fundit dhe për të qenë më të sakt kanë mbetur edhe 4 sfida, por sigurisht që ne nuk mund të bëjmë parashikime për verdiktet. Botërori i Katarit na ka treguar se surprizat në fakt nuk kanë qenë rastësi apo për llogaritje skuadrave të fillimit. Ashtu është Sabina, te e vërtet, në fakt sot kemi parë që në këtë botëror ka arritur Maroku në gjysmën finale, duke qenë kështu e para skuadra afrikane që arrin deri në këto nivele në një kompeticion kaq të rëndësishëm siç është edhe botërori. Por nga ana tjetër në darkë kemi një Argentinë-Kroaci për ta përcaktuar se kush do të jetë finalista e parë. Me ne në studio për të diskutuar për gjysmën finale e parë sot është Andi Lila, ish futbollisti kombëtares. Andi, mirëmëngjes, faleminderit që jeni. Dhe Halit Valeri, ish deputet. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Tani, si e keni shijuar këtë botërorin që erdhi në një stin komplet ndryshe nga që ishim mësuar ta shihnim gjithmonë? Deri para eliminimit Gjermanisë, ishte shumë i bukur. Pastaj me Gjermaninë. Pastaj pasi u largua Gjermania për fajtë Spanjës. Po. Që që botërori shikojmë disa ekipe që duhen futboll, por Maroku bëri të vetën. Andi? Faktikisht të abstragoj në ligjëratën që bëri dhe Valtieri. Normalisht Gjermania u eliminua 20 minutat e fundit me Japoninë dhe për fajin e tyre normalisht, por edhe për atë që Spanja bëri llogaritë e saj, që unë nuk isha dakord fare realisht. Dhe në fund fare Spanja llogarit dole që kishte bërë gabim me Marokun, që u eliminua, që Maroku po del një skuadër fort për cilën do të i del përpara. Por normalisht ka qenë një botëror i gjithë për të shijuar, një botëror shumë i bukur. Unë jam shumë i apasionuar mbas botëroreve. Shikoj, marr informacion për që nga botërori i vitit 1930, kur për herë të parë u zhvillua në Montevideo, në Uruguay, dhe Uruguay u shpall fituese. Vetëm 4 skuadra morën pjesë nga Evropa. Në atë kohë, me që ishte kupa e parë e botës, FIFA, të gjithave federatave antare të FIFA-s i çoi ftesë, një ndër to ishte edhe Shqipëria, por në atë kohë mbreti Zog refuzoi që të çoj ekipin kombëtar në Montevideo. Edhe Anglia në Moskva ka refuzuar apo? Anglia refuzoi për arsye sepse mendonin që ato shpikon futbollin dhe nuk donin të ishin. Kurse ne, mbreti Zog tha që kemi punë më të rëndësishme në Shqipëri, kështu që nuk do të shkojmë në Montevideo. Dhe në atë kohë me anijen e famshme Conte Verde, u thuan 4 ekipe evropiane, ndërto ishte Franca, Suedia, Mbretëria Jugoslavo, Serbo-Slovene, Kroate dhe Rumania. Në atë kohë dhe stërvitjet ato i zhvilluan në kuverdën e anijes Montevideo, stërvitja e parë, që stërvitin e parë gjithë topët fluturuan det dhe bënin vetëm ushtrime fizike. Dhe kur shkuan atje, normalisht kishin një formë jo të mirë dhe në fund fare fitoi Uruguay Kupën e Botës. Por Kupa e Botës nuk janë thjesht ndeshje futbolli, është geopolitik, është përplasen raca, përplasen kombe, kultura ndryshme, njerëz ndryshëm. Pra është me të vërtetë i gjithë për të shijuar. Të rikthehemi te ky botëror, është një botëror i jashtëzakonshëm, me skuadra që kanë treguar një potencial me të vërtetë madh. Normalisht vlerësimin tim ndeshja më e bukur që kam parë deri më tani është Francë-Angli. I vetë të gjithë futbollistët në vlerësimin tim ishin mbi notën 7 dhe i vetmi lojtari më i dobët në fusha dite ishte arbitri brazilian që nuk e përballoi dot atë trysninë të jashtëzakonshme të dyja skuadrave. Normalisht kjo vjen natyrshëm duke parë dhe çfarë potenciali ishte në fushë, çfarë vlerash kanë ato futbollistë në transfer market. Pra ishte, në vlerësimin tim, ajo ishte finale e parakoshme, pavarësisht se do të na kishte pëlqyer shumë nëse në finale do të ishte Franca dhe Argentina. Por ëndra e FIFA-s dhe Infantinos, presidenti i FIFA-s, në një shkrim që unë lexova tek The Guardian, në fillim të botërorit do të ishte për sa i përket PR-i, do të ishte një Argentinë-Portugali, duke parë Messi dhe Ronaldon, por që fatkeqësisht Portugalia shkoi në shtëpi. Por çfarë ndodhi me Ronaldon me trajnerin e tyre Santos që e la Ronaldo atë futbollist aq të madh u sollën në atë formë, realisht jam i zgjënjur sepse do të diskutojmë edhe për këto zhgënjime tani. Mirë bëj që më ndërprerë se çfarë duhet mbyllim emisionin. Ja ka mbaruar emisionin. Halit, jemi në fushën time, kështu që patjetër rrugë. Unë po e shikoja me admirim Andin dhe po më jep informacionet e këtij. Informacion, sepse ai vjen nga ajo botë e njeh shumë mirë madje dhe ka informacion. Ndërkohë, gjithë ky botëror u fol kaq shumë, ka marrë vëmendjen e gjithë globit, nuk arriti dot as momente politikën tonë të ashpër. Gjitha ngjarjet e fundit. Politika jon. Politika jon. Mos ma kthe politike tani, po thjesht politika jon ka një se kemi një shprehje në në fakt nuk është për të thënë për studiot, po politika jon zë vend edhe në xhenazë.
Zot na fal, kur shkojmë që ndron jetë dikush dhe pas 5 minuta që pyetesh me shpisë dhe kthen domethën çfarë bëri Rama, çfarë bëri Berisha. Evenimente të tilla, siç është Kupa e Botës që ndodhi një herë në 4 vjet dhe futbollist të ndryshëm nga gjithë bota, gjithë ekipeve të botës mundohen të japin maksimumin e tyre, sepse nesër do ketë një mercato për ta, është e gjitha kthyer në komercialitet. Janë njerëz cilët janë futbollistë cilët luftojnë për fanelen e tyre, luftojnë për që vendi i tyre të kualifikohet stad pas stadi në ndeshje që ndodhin. Ktu në Shqipëri jemi domethënë vetëm një herë që e kemi shijuar ne ishte kualifikimi që patëm në Europë, domethënë dhe atëherë kam parë mira shqiptar, cilët ngulitëshin para ekranit dhe shijonin realisht dhe nuk u interesonte a DJ Gjella në zjarr apo jo, domethënë politika. Kështu që këto ditë që kanë ngelur, këto dy ndeshje që kanë ngelur që është sot dhe pastesëri bie. Nesër është tjetra. Shpresojmë të fitojmë më i miri dhe të shikojmë futboll dhe mos ta kemi mendjen te rutina e politikës përditshme. Andi Lila, nga fusha e Blerët tek shkrimi te autobiografia, për kë ke sjellë atë libër dhe ke sjellë vetëm një copë, ne jemi dy moderatorë këtu. Samir, Samir Dehmi më tha vetëm një do marrësh. Shumë mirë, më tha realisht, tha sepse kur ta mbaroi njëra tha e lexon ti. E lexon ti dhe po mirë do të merat. Faleminderit shumë dhe sukses. Si të lindi kjo ideja për të shkruar të gjithë historikun tënd të futbollit? Realisht vendosa që të rriqem nga futbolli i luajtur në vitin 2019 dhe në vitin 2020 mas një dëmtimi që u msova, isha në moshën 33 vjeçare dhe normalisht për një futbollist të tërhiqet marrë një vendim aq të rëndësishëm. Unë prisja që ti të luajë te Tirana, të kam prezantuar unë atë ditë në stadium. Realisht edhe unë do të kisha pas dëshirë dhe çdo njeri me mendje jeton sikur është 20 vjeç gjithmonë. Unë akoma vazhdoj të jem luaj me ekipin kombëtar. 16. Dhe ashtu. Ngjere gjithmonë se ajo është e mirë. Realisht në vitin 2020 ra pandemia ku faktikisht më lehtësoi pak atë dhimbje që unë mund të kisha siç e ka çdo futbollist. Dikur më kujtohet një famshëm i Ndrit Fortuzi në një intervistë unë lexova dhe thonte që futbollistët vdesin dy herë, një herë kur lënë karrierën dhe një herë kur ndrojnë jetë fizikisht. Dhe mendova që flet për çart. Thash çfarë duke thonë, sepse unë nuk e kisha menduar atë ditë, po kur vjen kjo ditë është e dhimbshme. Dhe normalisht kur pandemia ra, unë jam një person që rrallëherë rikot është një person që lexon shumë. Po. Më pëlqen letërsia, në shtëpinë time kam një bibliotekë modeste. Dhe ajo shprehje Shkodrane që është bëj diçka kot mos rri, si është. Dhe mos rri. Normalisht nisa të shkruaj, fshija, gjithashtu bashortja ime më shtynte që tregoj ato histori sepse ti ndonjëherë edhe flet shumë, sepse kam edhe çfarë tregoj. Edhe mundoh shkruaj ato histori, ato ngjarje për familjen, për ne, për fëmijët, për miqt, për bashkudhëtarët, por edhe për tifozët e për gjithë shqiptarët që të kenë një libër autobiografik nga një futbollist që ja sugjeroj edhe futbollistave të tjerë ta bëjnë sepse historia dhe karriera e një futbollisti është shumë e larmishme, shumë e gjerë, ka sakrifica brenda, ka vuajtje, ka dëmtime, ka suksese, ka triumfe, ka shumë gjëra, ka edhe atë europianin që Valteri e përmendi dhe falenderoj shumë. Po, ti e ke titulluar triumf, kështu që më shumë ka triumf, pasur triumf. Triumf quhet libri, triumf quhet edhe Akademia e Futbollit që un kam këtu në Tiranë. Shumë mirë suksese. Dhe së bashku me Endri Renzën, mikun tonë. Mikun tonë për bashkët. shumë të dashur dhe të mirë. Normalisht quhet dhe libri triumf për ato suksese, për ato triumfe, por aty brenda do keni të gjithë rritjen e një futbollisti me ato dilemat e veta, me ato sakrificat, me ato vuajtje. Ti Ali Skënderman të bësh të njëjtën gjë do bëhet, por ju politikanët si keni marrëdhëniet me shkrimin e librave? Keni shumë histori për të treguar apo më saktë kam përshtatje duhet keni shumë prapaskena për të treguar? Ajo e prapaskenave nuk ka ndodhur akoma, po duhet dalë dikush që t'i hapi rrugën. Duhet dalë një guximshëm që ta marrë mundimin dhe të shkruaj. Në momentin që dikush do i hapi rrugën, të siguroj që shumë politikanë do fillojnë t'i hedhin letër ato. Mirë, për të kaluar tek ideja e librit,
politikanët zakonisht shkruajnë libra kur fillojnë dhe tërhiqen. Mm-hmm. Kur fillojnë dhe kanë kaluar ato stadet e tyre politike. Që mirë, mbas e shkruajnë një libër nga ty ku të tjerë dhe shkruajnë rreziku, po thjesht kur për shembull profesor Mustafaj bëri para ca kohësh një libër që unë e kam marr. Dhe aty, domethënë, këta janë njerëz që janë akademik, janë njerëz që janë të rrequr nga politika dhe ke çfarë dëgjojnë, sepse bëjnë një analizë të ftohtë të gjithë shkaj. Kjo ndodh me ty kur të largohesh nga politika, kështu që mbas e shohim një lidhje të kthehemi tek botërori se ka shumë kohë deri atëherë. Një ekip që ti mendon se mund të fitojë këtë botëror nga këto katër finale. Unë do të them, më ka pëlqyer shumë Maroku. Jo se ka emra shumë të mëdhej lojtarës, se përballë Mesit është, do të thënë, Messi është sot në futboll është Maradona e futbollit sotshëm, por më kanë pëlqyer ata djemtë të ri, të cilët luajnë me shpirt, luajnë me zemër dhe kanë treguar që loja në grup, loja në ekip dhe do të thënë duke qenë gjithë bashkë për të arritur atë qëllimin, kanë treguar që kanë arritur më shumë se asnjëherë më parë. Qofse kemi parë ekipe që luajnë për lojtar të caktuar, për shumë siç është Portugalia që luante për Cristiano, siç është Franca që Giroud dhe Mbappé që i marrin, siç është qit Argentina që luan për Messi, ata kanë parë që nuk luajnë për një, ata luajnë për të bërë gol. Dhe shpresoj që nuk e di sa do t'i arrijnë, shpresoj që të kemi një Marok në finale ku të japi atë leksionin gjithë botës që topi është rrumullak dhe nuk pyet për emra. Okej, duke qenë se sot na luan edhe Kroacia, ne do shkojmë në një lidhje Skype me zotin Besnik Prenga nga Kroacia, trener Besnik, mirëmëngjes, faleminderit që jemi ne. Mirëmëngjes, ju përshëndes juve dhe të dorën sotit. Sigurisht pyetja se me kë je tifoz, bie poshtë, je me Kroacinë apo ke ndonjë surprizë që ne nuk e dimë? Patjetër që jam me Kroacinë. Si është atmosfera atje, si po përjetohet sërish Kroacia që shkon në gjysmëfinale? Po, më të vërtet kërkohet kartë për t'u larguar për Katar. Njerëzit janë të interesuar shumë, megjithëse sot do jetë mbi 40.000 veta do të jenë në Argentinës. Po edhe kroatët po kërkojnë që të largohen, që të përshtesin ekipin e tyre. Ata mendojnë që e kanë në gjak futbollin. Vitet e fundit kanë treguar që futbolli flet kroatisht. Ka një finale, janë në vend të parë në grupet në ligën e kombeve dhe kanë vazhdimësi, kështu që e presin një rezultat shumë pozitiv. Me si është dukur Kroacia deri tani në sy tuaj? Po, me thënë drejtën, më të besueshme që ka Kroati, ata kanë të drejtë të presin gjithçka. Dhe pse jo, shkojnë të fitojnë këto dy neshë, shkojnë deri në fund. E shikoni në finale, po me kë skuadër e shikni përballë? Po unë me gjithë respektin për atë që ka treguar deri tani Marokun, e shoh me Francën. Kështu që do përsëritet edhe finalja pas 4 viteve përpara, ishin në një grup edhe në ligën e kombeve, kështu që Franca dhe Kroacia besoj që do dalin final. Të përsëritet finalja, po me shpresën që këtë herë do të vi kupa në Kroaci. Fitoj patjetër. 4 milion banorë në fakt e meritojnë për të gjithë këtë çfarë kanë dhënë në botror. Megjithatë, kush është futbollisti që ty të ka surprizuar për mirë nga Kroacia? Po, është Gvardiol? Nuk është që më ka surprizuar, sepse unë e kam pritur që ai të ketë një paraqitje shumë mirë, kështu që e njoh fëmijën e vogël, por Guardiola po tregon që e ardhmja e tij janë një klubet më të mëdha. Momentalisht ai lund të Leipzigu i Gjermanisë, por edhe përpara ka pas oferta si nga Chelsea se edhe nga Real Madrid për transferin. Kështu që megjithatë, për mua ngelet tresha mesit fushës, janë jo surprizë, po janë një vazhdimësi e ekipit kroat që i garantojnë suksese dhe lojra të mira dhe rezultate shumë pozitive. Luka Modrić është numri 1. Profesor, kemi Andi Lilin në studio, ka një pyetje për ju. Përshëndetje miku im shumë i dashur Besnik Prenga. Normalisht Besnik Prenga është një futbollist, ish futbollist shumë i famshëm i Partizanit, më vonë i ekipit kombëtar dhe në Kroaci ka luajtur me Lokomotivën e Zagrebit dhe Dinamon e Zagrebit. Normalisht edhe si trajner ka qenë në Shqipëri trajner i skuadrës Laçit, ka bërë mjaft mirë, ka eliminuar një ekip shqipriot shumë të famshëm, Anorthos, mos gaboj. Ka punuar edhe si menaxher, është edhe një mik i imi shumë i shtrenjtë.
Normalisht, un kam një pyetje për ju, Besnik. Normalisht, Kroacia është 4 milion, ndërsa Shqipëria është 3 milion. Infrastrukturën sportive, mendoj që stadiumet i ka më të mira Shqipëria se sa Kroacia. Por e kundër të ndodhë, Kroacia pothuajse për herë të dytë është pranë një finalje shumë të madhe, siç është kampionati botëror. Çfarë ndryshimi ka futbolli shqiptar me futbollin kroat? Pse është më mirë futbolli kroat ku shkon në këto evente dhe është shumë vizitoz? Me të thënë drejtën, këta kroatët janë të vinë nga një shtet i fuqishëm që ka qenë Jugosllavia. Konkurenca ka qenë shumë e madhe. Shteti i ri, patriotizmi është shumë i madh, që është domethënë loja në grup është shumë e rëndësishme dhe momentalisht është shumë e rëndësishme sepse në fushë do të shikosh 11 lojtar që luajnë në klubet e veta. Nuk janë lojtar stoli ose janë 11 lojtar formacioni. Domethënë edhe drejtimi edhe ka vënë në vetë. Megjithatë mund të themi që ne në Shqipëri me gjithë formacionin që kemi bërë me hapin tona prapë mund të themi që luajmë infrastruktura, fushat e servitës që këtu ti e di vetë, ti ke qenë në Zagreb, janë në një nivel më të madh sesa atje, por ne kanë edhe në gjak futbollin, ne kena për të folur në kafe në lokale kurse ata kanë për të servitur dhe për të qenë suksesshëm. Mirë, profesor Besnik, të falenderojmë shumë për kohën dhe të përshëndesim, të urojmë suksese në vazhdim. Faleminderit. Faleminderit, përshëndetje gjithë dhe veçanërisht Andit. Ndërkohë ne vazhdojmë diskutimin këtu në studio. Andilila, për sa i përket gjykimit në këtë botëror, si të zhdukur deri tani? Unë e thashë në ndeshjen në Angli-France, arbitri brazilian ishte lojtari më i dobët në fusha atë ditë. Por gjithashtu dhe kontestime ka pasur gjykimi për sa i përket Mateo Laos, spanjolli që gjykoi sfidën Argentinë-Holland. Dha diku 13 ose 15 kartone, nuk jam i sigurt. 17 karton të verdh. 17 karton të verdh dhe në djenin time, FIFA ka vlerësuar që ky arbitër të shkojë në shtëpi dhe mos gjykojë më asnjë ndeshje. Ka patur kontestime edhe në ndeshjen që ai ka arbitruar mes Shqipërisë dhe Iranit, domethënë ka patur disa kontestime që janë shtuar. Mateo Laos ishte projektuar nëse Spanja nuk do të ishte një nga finalistët, mund të ishte arbitri i finales, por nga ana tjetër mund të jetë arbitri italian Rosetti, mos gaboj. Daniel Orsato është në ndeshjen e Argentinës me Kroacinë, do të jetë ai arbitër sot, mbase do të jetë edhe për në finale, por ata nuk kanë nxjerr akoma një emër zyrtar me sa di. Normalisht janë projektuar disa arbitra, por normalisht arbitrimi është pak edhe specifike sepse shikojmë arbitra nga Amerika Latine, arbitra afrikan ose arbitra nga Amerika Qendrore dhe normalisht futbolli është në Europë, pothuajse të gjithë futbollistët mbas kur kaluan grupet, pothuajse 80% e futbollistave luani në Evropë. Pra edhe arbitrimi së bashku me futbollin është në një nivel tjetër këtu. Për shembull, arbitrat anglez, vlerësimin tim janë arbitrat jashtëzakonisht. Por unë do të kisha me atë që kam parë nga disa arbitra nga kontinente, jo nga Evropa, mendoj që edhe arbitra shqiptar mund që një ditë i shikojmë në nivele të tilla. Sepse kush ka qenë arbitri i preferuar nga shqiptarët më? Mund të na thuash tani që si jemi në futboll? Kush ka qenë më profesionisti për ty? Ka pasur disa, një do veçoj. Sokol Jareci ndoshta. Jareci. Po. Patjetër. Po qendron. Padyshim që i të njëjtit mendim jemi. Edhe ne ndërkohë ndjekim një kronik që na njeh me pikërisht me arbitrimin në këtë botëror dhe rikthehemi në studio për ta komentuar. Rikthehemi në studio, Alet janë treguar pak do lëshuar këta arbitrat për sa i përket 11 metrave. Ne kemi parë shumë 11 metra, kemi parë edhe shumë gola të anulluar këtë botëror. Kemi parë edhe shumë penalti që nuk janë dhënë, më duket. Apo ke ndonjë kështu? Nuk është se kam ndonjë, domethënë një jam mohuar në Gjermani, pa as. E prandaj pra, aty për atë të shpunë, po di them vetëm kaq që sistemi i VAR ka sjell një nivel tjetër gjykimi, ku në momente të caktuara dhe në momente pa vëmendje ose në momente kur arbitri nuk e kap dot dhe ritmin gjatë vrapimit, është një sistem ku ti e çekon përsëri dhe e shikon shumë të pastër çfarë ka ndodhur. Për disa ekipe bëhet mirë, për disa ekipe bëhet keq, por sistemi i vonesës lojë dhe sistemi i VAR që kronometrohet çdo sekondë dhe shikohet çdo gjë, mendoj që i bën shumë mirë futbollit dhe shuan disa dilema që themi siç e kemi ne shqiptarët, se
e kanë shit ose e kanë vlerë. Dhe nuk i mbetet faji gjithë i arbitrit. Domethënë, për sistemin VAR, kurse teknikisht teknikisht na flas Andi Rila që pavarësisht cilësive nuk më duket se ka rezultuar që këta arbitra të kenë qenë vendimtar në sfida të ndryshme. Normalisht me futjen e VAR-it në lojë, gabimet pothuajse po janë minimizuar. Minimizuar. Por ndonjëherë un jam pak edhe konservator, jam pak me ndoshta me të vjetrën. Nuk dua që të futet akoma më shumë teknologjia. Normalisht mund vetëm futbollistët janë të rëndësishëm me një ndeshje futbolli, asnjëri tjetër nuk është rëndësishëm. Po, ai kanë bërë shumë mekanikë. Problemi është që un mendoj që mos vi dita që ta heqim arbitrin fare dhe të gjykojë kompjuteri. Sepse kështu si po vjen, domethënë mos me ishte goli që Japoni Spanjë, që për një fije bari, topi ishte në fush dhe u eliminu Gjermania. Dhe ishte jashtë komplet, po. Po, rregulli është që duhet të kompjuteri dhe rrezja. Ndonjë un jam gjithmonë për të drejtën në futboll. Do të thotë gjithsesi të mori hakun që i takon. Por edhe gabimet njerëzore ndonjëherë shkruajnë histori të madhe. Na kujtohet goli i Maradonës 86-ën me dorë. Do kujtohet gjithë historinë e futbollit. Do të thonë ai gol ishte qenë vari, ai gol ishte anulluar. Pa diskutim. Por arbitri meksikan mos gaboi në atë ndeshje, citon më mbrapa, thonte që unë isha një tifoz i shpendur i Maradonës dhe s'kisha se si t'i anulloja. Pra do të thonë bën dhe legjenda, bën dhe për këto sepse futbolli fundfare prandaj është i bukur, sepse ka befasin. Sepse është njerëzor në fund të ditës edhe nuk mund të jetë. Dhe gabimet njerëzore ndonjëherë janë edhe ato që përfliten dhe mbas ndeshjeve që përfliten gjatë. Ne akoma domethënë flasim për golin e Maradonës me dorë. Po, edhe vazhdon flitet. Okej, tani do të kalojmë tek ndeshja e sotme. Kemi një Argentinë Marok, kemi Messi apo Modric? Një Argentinë Kroaci, më fal, kemi Messi apo Modric? Unë. Po, po, për të dy vlen pyetja. Gjall, Modric para 4 vitesh mori vlerësimin më të lartë që mund të marrë një futbollist, që është top i art dhe jo pa merit, sepse u thoqi ekipin e tij deri në finalen e botërorit dhe pse ishin fitues. Mendoj që ky është botërori i Messit. Dhe botërori i Messit është duhet ta fitojë Argentinën. Un them që deri në finalen do shkojë s'bëhet fjalë, por ky është botërori i Messit dhe ky botërori dedikohet numrit 10 Argentinës, Maradonës dytë. Dhe mendoj që kalon Argentina dhe është bëhet fjalë thamë edhe për Brazilin, por Andi, ti Messi, botërori i Messit apo i botërori i Modrić tani? Nuk mund ta kufizoj me dy fjalë. Normalisht do mjemi pa kohë. Duke qenë se kemi këta dy personazhe. Kam lexuar përpara 2 ose 3 ditësh një shkrim në The Guardian që kishte bër Filip Lam. Kishte bër një shkrim monumental. Normalisht doja që të bëja një ide brenda atij shkrimit, por nga janë mendoja thash mos bëj plagjaturë dhe e lash fare. Dhe vetëm atë idenë. Normalisht ideja ime në këtë botëror, Spanja tentoi që dal tek pyetja juaj. Spanja tentoi të luajë një futboll siç i mësuar Rondo, quhet ai futboll, dominimi i topit, posedimi i topit në çdo sektor të fushës dhe pothuajse është skuadra rekordmene për sa i përket pasimeve dhe vështirësisë që vjen skuadrën kundërshtare. Por kjo filozofi futbolli, Rondo, është një futboll që i ka të gjitha përveç se gjuajtë vendimit. Përveç se golit. Është eksaktësisht nisi në vitin 70 tek Derby Country në Angli, më vonë Johan Cruyff me Ajaxin e përparoi dhe me Barcelonën më vonë dhe kemi parë edhe tiki-takën e famshme, vjen nga futbolli Rondo. Pra Spanja tentoi që të bënte Rondon. E po, ndërsa Spanja këtë vit ndjesin të pres u cilësua si TikTok, jo ma tiki-taka. Këto ishin gjitha batuta që bënë gjitha. Dhe për sa i përket Gjermanisë, Gjermania po vuan vlerësimin tim që nga vitet 90 me mbrojtësat e famshme, me Buchwald, me Bremen, me mbrojtës nivelit të jashtëzakonit, nga më të mirë të historisë futbolit botëror, ka një problematik të theksuar për sa i përket qendrave të mbrojtjes. Nuk po prodhon mbrojtje dhe Flick në intervistën e tij mbas eliminimit të Gjermanisë, fajn ja vinte treningut sepse nuk janë prodhuar mbrojtësa. Dhe Gjermania ka një problematik theksuar në qendrat e mbrojtjes. Ndërsa Italia është nga ato skuadra që nuk ka guxim, nuk po prodhon një numër 10, nuk po prodhon një Roberto Baggio, një Totti, një Del Piero. Pra është nga ato skuadrat që i mungon ky lloj lideri, jo se është strukturën e ka edhe është një skuadër e madhështore. Ndërsa për sa i përket pyetjes tuaj,
në ndeshjen e sotme Argentinë Kroaci. Argentina vjen trajneri Scaloni, është një ka ndjekur një filozofi që është për të ndjekur jo vetëm futboll, por edhe në fushat e tjera, për sa i përket se si ti ta trajtosh një gjeni. Messi është një gjeni, ne e dimë të gjithë. Në vitin e parë që ai shkoi si trajner Argentinës, ai nuk preferoi që Messi ta kishte si pjesëtar të ekipit, sepse në këtë vit, një vit e gjysë, futbolistët të tentonin dhe të mësonin që të nxirrnin golin edhe pa Messin. Dhe sepse në finalin e botrorit 2014 kundrejt Gjermanisë, të gjithë futbollistët e Argentinës prisnin vetëm se si Messi do të zgjidhte ndeshjen. Por është e pa bazë, sepse asnjë futbollist nuk mund ta. Antin atë finale unë kam ndjekur, kam qenë në Spanjë dhe priste gjithë Barcelona që të bënte Messi golin, jo në Argentinë. Ne vazhdojmë diskutimin se na prit dikush në skalë. Dhe Scaloni, ti ve pikën fjalisë, se jam ke presi akoma. Dhe Scaloni, Messi ne afroi mas një vit e gjysë në skuadër dhe përshtati mjaft mirë. Pra, mënyra se si u soll ky me një gjeni është për të vlerësuar, jo vetëm futboll, por në çdo fushë të jetës ku ne shohim që ka një gjeni aty afër. Mirë, ne kemi shumë tifoz në Shqipëri që janë me Argentinën, por tashmë na pret një lidhje Skype, një tifoz i veçantë, një zyrtar i Federatës Shqiptare të Futbollit, Andi Verçani. Përshëndetje, kënaqësi që jemi së bashku. Andi, mirëmëngjes. Si fillim? Okej, si fillim të trego pse kjo zgjidhje me Argentinën? Fakt është histori shumë që i vogël kur lunim në lagje atë futbollin që nga ka dalë Dandi Lila, aty që është në studio që e përshëndes, kur lunte dhe Aliti që e kam gjithashtu një mik të veçantë, kur lunim futboll me shokët e kështu dhe unë kam pas gjithmonë një bluzë të Batistutës që i kalamo dhe jam një futboll dashës, le të themi, nuk them do tifoz, një futboll dashës i stilit të futbollit Argentinas që nga viti 94, le të themi. Si të zhdukur kjo Argentinë deri tani? Po, shumë e njëjtë me atë stilin që unë kam parë gjithmonë futbollin e Argentinas. Edhe le të themi që ka të qenë brenda pritshmërive të mia si skuadër. Andi, kam përshtypjen mos të tërheqin edhe ngjyrat bardhë dhe blu apo nuk ka të bëjë? Po, mbasi është dhe kjo sepse ka një lloj janë ngjyra të rëndësishme për mua, por më pëlqen më shumë stili i futbollit. Ka një stil që ka edhe të ndërthurur klasin brenda me një lloj agresiviteti që më pëlqen shumë futboll, një futboll agresiv, i luftuar çdo moment. Megjithatë, je edhe ti si shumica e globit për Messin? Po, tani unë jam i çik në vështirësi kjo gjysmë finale, sepse do doja që kjo realisht ishte finale, domethënë, për shkak se përballen dhe dy emra shumë dhej si Messi dhe Modrić, dy 10 të dhaja që kanë dhënë shumë futbollit botëror. E nga kanë dhënë shumë emocione ne njerëzve që e ndjekin futbolin gjatë gjithë tyre viteve, por dikush prej tyre të duhet ikin shtëpi sot dhe unë besoj që do ketë shkënjim, por uroj shumë që unë të shikoj në finale Argentinën. Në kam shumë vite që e pres një finale tjetër, që në 2014-ën, dhe të doja shumë që të kisha një Argentinë-Francë në finale. Mirë, Andi, përveç Argentinës që e diskutuam pak sa së bashku, çfarë të bëri më tepër përshtypje nga gjithë ky botëror që duhet thënë ishte i pazakont në dimër për herë të parë? Cila ishte ajo gjë që ty të la më shumë impresion? Ishte i pazakont, por mendoj që kam parë botërorin më të mirë sportivisht të gjithë kohërave, për ritmin e skuadrave, për lojën që kanë dhuruar çdo lloj skuadër, sepse besoj Andi Lila mund ta shpjegoj më mirë, por besoj që periudha e tetorit periudha optimale për një futbollist për të kapur formën maksimale dhe besoj që të gjitha skuadrat kanë qenë gjendje të shkëlqyer. Edhe kjo mbasë shpjegon dhe ato diferencat ose surpriza për shumë këmbë, po për ne që punojmë botën e futbollit tashmë besoj që të gjithë dimë që nuk është se ka diferenca shumë dhaja dhe detajet bëjnë diferencën. Edhe mendoj që ka qenë një botëror i jashtëzakonshëm në nivelin sportiv. Nga në organizative, unë nuk kam pas mundësi të marrë pjesë në një ndeshje, por miqë dhe kolegë miqë më kanë thëmë që kanë qenë atjet panishëm Katar dhe ndodhen dhe sot për ndeshje gjysmë finale, ka thënë që ka qenë perfekt në nivel organizativ gjithashtu. Andi, duke parë këto skuadrat në fakt që kanë qenë surprizuese në këto botëror, mund të themi që edhe kombëtarja jonë në botërorin e ardhshëm mund të kemi ndo një shansë për të kaluar më tej edhe për të treguar që në fakt dhe këtu është rritur ndjeshëm niveli i futbollit? Dhe duke qënë se rritë edhe numri skuadrave në botëron që do të zhvillohet në Shëba? Unë
do ishte një kurorëzim i një ëndër, jo vetëm time, po i gjithë ish futbollistëve, gjithë shqiptarëve kudo që ndodhen, tifozëve, ish futbollistëve, futbollistëve aktual, cilët kanë një ëndër, ata e shprehin her pas herë dhe në intervista që ëndra jonë është përfaqësimin e ditë Shqipërinë në një finale të kompeticionit të këtill niveli. Dhe unë uroj që ta shikojmë shpejt Shqipërinë në një botror, pse jo në 2026, dhe besoj që potenciali jon është mundësit janë, diferenca, si që thash dhe pak më parë, bëhen gjithmonë më të vogla, dhe le të themi që këtë herë le të jetë duke filluar që nga eliminatorët europiane, që kemi prak për përsëritur ato europiane 2016, dhe pse jo përsinuar botrorin më pas. Cilësit janë, kemi gjithë ato element që më parë në disa pozicione na kanë munguar, tashmë i kemi dhe thjesht do duhet të kemi më shumë besim dhe të jemi gjithë bashkë për të kriju një atmosferë të tillë që ta çojmë ekipin kombëtar shqiptar drejt kampionatit botëror, europiane në fillim dhe botërorit më pas. Andi presidenti Duka, i ftuar në shohun e mbrëmjes Katar 2022 këtu në RTS, ka deklaruar në fakt që do të kemi një trajner për kombëtaren përpara Krishtlindjeve. Kemi ndonjë emër, mund të na zbulosh? Nuk kam asnjë emër, unë uroj që ka një zhvillim që kombëtarja polake... Sigurisht që për të pasur kenja 5 emra, por sigurisht asë nuk pres të najzbulosh këtu, me gjitha të mund të fësh në indicit vogët. Dhe Polonia nga sot është si nesë, për para 30 minuta është ka ndërprerë bashkëpunimin me trajnerin. Dhe ne ndodhem një situatë si Polonia, por besoj do të gjithet shumë shpejtë dhe brënda këti viti do të kemi trajnerin e rritë ekipit kombëtar, i cili do të udhëheqë Shqipërinë drejt kampionatit Europian 2024. Do të besojmë ndonjë trajner shqiptar, apo do të shkojmë jashtë? Vetëm kaq na zbulo. Jo, këtë tashmë ka deklaruar dhe zoti Duka që nuk do ketë një trajner shqiptar, të paktën dhe këtë herë. Me shumë mundësi do të lëvizim ende nga Brazili, por ti nuk më tash një që. Faleminderit shumë për kohën, Andi, të përshëndesim. Faleminderit ju, kënaqësi dhe përshëndetje edhe për panelin. Faleminderit shumë. Përsëri që herën tjetër me Andi Verçanin lidhemi nga Amerika, Kanada ose Meksika. Ja, do të ishte shumë mirë, do të ishte në Meksik më shumë, Andi, që ti aty afër zonës latine. Eksaktësisht. Andi, nëse je, e dëgjon? Andi Lila thotë që shpresojmë që herën tjetër ti jesh nga Shtetet Bashkuarat Amerikës. Unë të dërgova në Meksik, tani zgjidhe vetë. Dhe unë shpresoj që në 2026 të kemi një panel të përbashkët, diku në një nga qytetet ku do jetë match day i një ndeshje që... Sa lakë në qove. Unë do jetë të ishë panikët, është e sigur, të Andi, faleminderit shumë. Kalof shmirë, ditë të mbarë. Shmirë, përtafshmë. Ndërko nga një Andi të Andi tjetër, Lila më trego pak tani në cilat reparte shek në avantaj dhe në disavantaj Argentinë për të kryer tek botërori. Realisht, shikoj të avantazhuar Kroacin në mesin e fushës, Brozovic, Modric dhe Kovacic janë tre mesfushorë të jashtëzakonshëm, sidomos Modric, që është ai holding midfielder, që i mungoi Brazilit. Unë bëra edhe një status, shpeshherë bën në Facebookun tim, status për botërori zakonisht, dhe thash që Brazilit i mungon një Modric, pra është ai futbollist që nxjerr topin midis linjave dhe jo se Argentina nuk ka mesfushor, por jo të... Në pak përte ishte për Argentina, në cilat reparte e shërë Argentina. Kur them është e fort Kroacia, është anasjeltas për Argentina. Pra, normalisht Argentina do të vuaj, sidomos të mes në fushës, por Kroacia mendoj që në ansamblin e saj mund të ketë futbolist ndoshta më të mirë se sa Argentina, por Argentina e bënd veçant, Lionel Messi, sepse është një futbolist që nga moment i moment a i bënd diferencen dhe është a i futbolist që merë për sipër. Më kujtojt një intervist e vitit 2014, kër ishte në finale, dhe Rudi Föller në atë kod thonte që Gjermania është në çdo repart shumë mirë se sa Argentina dhe mund të fitoj këtë ndeshje me lehtësi, por Argentina është e paparashikueshme me një Lionel Messi në fushë. E vërtet. Në ka pjesa tjetër, nga mbrapa Messi, nuk i dihet se si shkon situata. Pjesa tjetër është një skuadër që lufton shumë, Argentina si... Në fakt, emrat, Andi, dohet sa që Argentina është skuadër që ka emra shumë të mirë futbolistës, dhe me thë nuk mund të varet vetëm tek Messi. Tjemi sinqertë, me zorë presta shikoj këtë ndeshje, duke parë dhe karakteret e këtyre dy shteteve, kroatëve që janë, si që tha dhe Bestik Prenga, që janë shumë patriot, janë shumë e karakter,
por e njëjta gjë është me Argentinën. Argentina se janë në vërsimin tim në Amerikën Latine, janë njësoj se ne shqiptarët. Janë njerëz me karakter, luftojnë deri në fundit, duan luftojnë për kombin. Pra janë dy pothuajse pothuajse të ngjashëm si ballkanik. Normalisht kjo është sapo batut, lexova diku që nëse Argentina fiton kupën e botës, në Brazil nis një luftë civile. Gjithjetër në luftat aty. Okej, tani do ndjekim një kronik të përgatitur nga Altin Kodra për Argentinën. Halit, Messi kur u largua nga Barcelona në fakt ne pam që me zor për 7 tek Paris Saint-Germain. Kishte shumë të vështirë sa që filluan edhe aludimet që historia e Messit përfundoi, por tani duket që është rikthyer po i njëjti. Atëherë ne flasim për një person i cili gjithë historinë e tij si futbollist e ka shkruar te Barcelona. Dhe është njësoj si kur të largohesh nga shpia jote që i rritur, ke gjithë historinë tënde dhe të shkosh në një komplet një kulturë tjetër dhe futbolli dhe si qytet dhe si gjuhë çdo gjë. Dhe gjuhë dhe gjithçka dhe gjithmonë ndryshimi i klimës është i vështirë. Është i vështirë. Po flasim për një futbollist që ka arritur të gjitha majat e futbollit përveç kësaj që i duhet tani në fund. Dhe mendoj që Messi e ka një dritë ose ka i ka dhënë vetes një target që do të arrij dhe pastaj karriera e tij normalisht për efekt moshë. Dhe mbyllet. Dhe mendoj që Messi është në rrugën e duhur për të arritur atë majën e tij si futbollist dhe pastaj në fund do ngelet në historinë e futbollit si një nga futbollistët më të mirë që ka parë historia e futbollit. I duhet patjetër Kupa e Botës Messit për të kurorëzuar tamam si një lojtar i madh apo është i tillë edhe pak këtë trofe? Që maq sa un kam parë futboll, me atë çfarë kam dëgjuar që Maradona ka qenë një futbollist i jashtëzakonshëm. Dikur thonin që Pele ishte një futbollist i madh. Por ai sa un kam parë futboll, nuk kam parë akoma një futbollist më të mirë edhe më kualitativ se sa Lionel Messi. Normalisht një futbollist bëhet i madh kur ai bën fakte, kur ai ngren një kupë bote. Kupa e Botës është trofeu maksimal i çdo sporti në glob. Dhe nëse Messi do të fitojë me Argentinën Kupën e Botës, pa diskutim do të shkruhet me gjerma të arta në historinë e futbollit botëror, si një ndër ato futbollistët e diskutuar së bashku me Pelen, Maradonën, Cristiano Ronaldo ndoshta, po Messi është pa diskutim, me aq sa un kam parë, është futbollisti më i madh dhe më i talentuar i futbollit modern. Por gjithashtu do doja vetëm dy fjali për sa i përket Ronaldos, trajneri Santos, Portugalia në përgjithësi një futbollist me aq shumë kontribute, me aq shumë ose ndoshta mungesë respekti? Me aq shumë vlera, pa diskutim mungesë respekti, ose një futbollist atij niveli, atij kalibri, ose mos e grumullo fare, ose respektoje. Më kujtohet vitin 90 Gjermania riktheu Mateos, lotar Mateos, riktheu, ai ishte 41 vjeç dhe çdo ndeshje ai luajti si titullar. Me respekt dhe për sepse trajneri Beckenbauer në atë kohë normalisht duhet të respektojmë legjenda, duhet të respektojmë figurat edhe ato që i thrasin. Pra, me një sondazh të Obolës, që u bë gazeta më e madhe portugeze, bërë një sondazh dhe 70% e votuese nuk e donin. Por një trajner futbolli, nëse merret me sondazhet e gazetave, le dorëzoj Chelsea ose le ta bëj gazeta formacionin. Pra, ky trajner futbolli është vendosur aty për të përçuar tek lojtarët filozofinë e tij të futbollit. Pra Ronaldo është ai që e mori përdore Portugalinë dhe nxori kampion Evropë. Po. Është ai që ndryshoi lojën. Në të treja ndeshjet në grup luajti vlerësimin tim. Luajti mjaft mirë. Shënoi gola dhe në ndeshjen e parë ai nuk u preferua si titullar dhe u preferua një futbollist 21 vjeçar. Shumë mirë, un jam pro futbollistave të ri, por duhet të respektojmë legjendat. Pastaj i gënë në shtëpi kur nuk i beson aq më tepër një futbollist si Ronaldo që mendoj që diçka madhore luhet rreth këtij të futbollisti në këto momente të fundit karrierës, siç po kalon te Manchesteri, por edhe tek ekipi kombëtar portugez që ai ka një kontribut jashtëzakonshëm. Nuk duhet të ishte kështu në fund fare. Halit, nga ana tjetër në Kroaci në fakt një vend me pothuajse të njëjtin numër banor është pafërsisht me Shqipërinë, megjithatë ka një politikë sportive të jashtëzakonshme, ka një infrastrukturë shkollash që prodhojnë vetëm talente. Na mungon ne në Shqipëri kjo gjë? Patjetër. 32 vite në Shqipëri, shteti ka qenë inekzistent për sa i përket jo vetëm futbollit, por të gjithë sportit në tërësi. Dhe ne jemi një vend që në buxhetin ton, sa herë kalojmë buxhetin vjetor,
në fund janë sporti. Dhe nëse ne duam një shoqëri me minimalizim të veseve, me minimalizim të parazitizmit, me minimalizim të shumë të këqijave që i rrethojnë, qoftë fëmijëve të mi, fëmijëve tanë, gjithë fëmijëve tanë, duhet investohemi fort në akademitë sportive. Qoftë në notë, qoftë në futboll, qoftë në basketboll, qoftë në volejboll, dhe uroj që kushdo që ta qeverisë të vënë, dhe i tani është treguar që ka disa përpjekje, por jo, nuk është fare aty, është shumë larga saj. Mua më duke si përpjekje fasad më shumë. Nuk duat i hy fare fasad ose se kësaj, po duat them që janë shumë minimaliste përpjekje dhe së shfarë duhet jenë. Investimin në akademi të futbol, unë kam qënë vetë pjesë akademisë Partizanit, për shkak se kam pasur shpinë aty, shkujemi dhe kom shi, dhe kam luajtur gati 8 vite aty. Por sot që flasim të gjithë shokot që kemi qënë në ekip, kemi marë komplet drejtim tjetër. Sepse, jo, më social, më të lidhur me një tjetër, nuk pinim duhan në atë kohë, nuk pinim alkohol, nuk ishim vese, sepse kishte rregulla dhe gjithkush runim njëri tjetrin. Andi ishte më i madh dhe nëse shikonte halitin gabim, e qortonte dhe bëj problem në shoqëri. Kurse këtu, janë akademisi e Andit, janë akademit të ndryshmet. Janë më shumë akademi private që po private, janë iniciativa private ku Andi mund të punonte shumë mirë në një profesion, me profesion në vetë, ose të ishte trajnjere, nuk do rezikonte parat e ti duke investuar në sport, nërko që duhet ishte super i subvencionuar nga shteti. Kështu që i bëj apel gjithkujt që meret me këtë pun, ti lën fotot në Instagram dhe fotot për social media dhe për marketing, po të hedhim parat eksporti, të lënë cicmicet federat qeveri, federat ministri, dhe të nabëjnë sa më shumë fusha dhe sa më shumë akademi, qoftë futbolli, qoftë basketbolli, qoftë volejbolli, qoftë gjithë sportet e tjera, sepse sporti është jetë, dhe nëse ne kërkojmë rezultatet kombëtareve tona, sepse ka një problem shumë të madhë, sa herë vjen një kampion Shqipëri, dali me presi me ceremoni, po as kush nuk e din se çfarë rrugtimi ka bërë e kampioni për të arritur deri aty. Dhe sa është djersitur, sa gjak dhe djers ka hedhur për atë vend, sa peripeci ka kaluar dhe sa herë i është dashur të mallkoj veten që është marrë me atë sport kur nuk kanë ecur gjëra. Po çesh Andelina sepse këto ka shkruar kam përshtypjen edhe te libri. Faktikisht i tha gjithë Valteri, kështu që unë nëse shtoj këtu dolat e fusha im. Po fusha jote, po ja marr dhun dikur me politika sportive dhe ato që kaq e vështirë është për të bërë një politikë të mirëfillje sportive në vend. Domethënë, nuk ke kujt deret i trokasësh, le të themi. E para fare, nëse ne do i futim kësaj çështje, do na duhet një emision i tërë. Unë nuk dua të heq asnjë presi atë që tha Valteri. Realisht, më pëlqeu shumë se si ai ligjëroi. Normalisht në Shqipëri duhet një reformë në sport, duke filluar nga reforma ekonomike. Kosova, sot që flasim, e ka bërë. Pa tjetër, duhet të bëjmë dhe ne, është në proces e sipër, shpresoj shumë që ta arrim atë proces aqë pozitiv. Normalisht, ka zhvillime, ekipi jonë kombëtar, sa për informacion, ekipi jonë kombëtar, kombëtar A, ku unë kam qenë për një kohë relativisht gjatë, është njësoj me kushtet, njësoj si që është ekipi Anglisë, ekipi Spanjës, ekipi Francës, përsa i përket kushteve, ekipi kombëtar. Normalisht, unë kam qenë ekipin kombëtar që nga viti 2001, kur isha 15 vjeç, me kombëtarën e 15 vjeçarëve, dhe ekipi kombëtar në atë kohë visheshim të shkallë e stadiumit që marë stafa. Ka aneksin nga mbrapa. Dhe i linim qantat. Dërsa sot, të gjitha moshat e ekipit kombëtar kanë infrastruktur shumë të mirë, por normalisht duen që edhe futbolli shqiptar të hecim ato ritme, si që ne duam, si që e bëdhë dhe pytjen Valterit përsa i përket, pëse si jemi njësi Kroacia, duhet politika reforma ekonomike. Në fund fare, kjo është këthyre komerciale, është këthyre në biznes, nëse nuk shikoha si biznes, pa diskutim. A këta si biznes që për shofin? Se ta këshim parë si biznes, do e këshim gjeru. Asi pasion, asi biznes, nuk është shirë. Kjo një qështë e shumë e gjatë, se polin në këto tema politikë, pas taj duhet një emision një gjithi për të diskutuar. Vetëm një fjali që të vetë pikën, vetëm fjalia e fundit, ajo që tha dhe Haliti, është që nëse ne shtymë fuqishëm sport dhe fëmijët tanë i qëmë sport, do t'i largojmë nga veset,
Do t'i mësojmë jetën grup, do t'i mësojmë sakrificën për shokun, sakrificën për disiplinën, për grupin, disiplinën. Disiplina që është më e rëndësishme në çdo lëshje. Do largohet nga veset dhe unë i bëj apel, i bëj thirrje çdo prindi që të aktivizoj fëmijët e tyre minimalisht një orë në ditë ose 3-4 orë në javë. Vetëm mirë i bën, sepse i bën mirë, sepse largohet nga telefoni, largohet, sepse kemi parë shumë fëmijë që janë në syze, kemi parë shumë fëmijë obez. Vërtet. Një mesazh shumë i bukur këtu, na keni dhënë vërtet mesazhe të bukura. Tani na presin një lidhje Skype tjetër dhe pastaj diskutojmë edhe gjërat e fundit sepse nuk kemi shumë kohë. Kemi nga ana tjetër Ida Zavalanin që është me një të ftuar special. Përshëndetje Ida. Ah, me profesor Astrita Fizi, ju përshëndesim. Profesor, përshëndetim, përshëndetim. Përshëndetim. Do të themi vajzave një që të shkurtën lidhje me botrorin, si po e përjetoni të botror, është profesor simpatizë. Një fëmijë, mendoj që po shohim disa momente shumë të spikatura në lojën e futbollit. Ndoshta dikujt mund të duket edhe surpriza, se është edhe dalja edhe Marokut të katërshën, por mendoj që në një herë futbolli ka disa momente që duhet të jesh shumë i kujdesshëm dhe të zbatosh rregullat e lojës dhe disiplinën e lojës për të arritur një sukses. Pra nuk mjafton vetëm emri apo statistikat që kanë gjithmonë në skuadrat më të mëdha që kemi sot në Europë apo në botë. Por mendoj që futbolli është një lojë kolektive. Një skuadër që luan në mënyrë të tillë, një grup kolektiv, të shënjë të mirë, të shëndosh dhe shumë të rregullt mëna lojës, duke njohë shumë mirë disa fazat e lojës, janë kryesore, lojën së mundës dhe lojën mërëse, kjo është gjëja më thjeshtë të edhe një disiplinë taktike që është vendimtare për të sfatuar lojën nga fillimi i lojës deri në fund. Ky është Maroku, që ti bëj surprizë, duke mbështetur edhe moshën, pasi kemi një ekip afrikan i cili nuk e shikojmë vazhdimisht, se kemi mundësi ta shikojmë, por kur e shikojmë, kësaj radhe, mund të bëjmë kabore dhe nga dhe në kalam të shtetë e tjazë. Përveta, ju kë keni mbështetur në këtë kampionat? Të thëtë të drejtë, unë kam qenë simpatizatë dhe jam simpatizatë i futbolit brazilianë. Po jo i këti futbolit pak në që unë e pashtë të ndeshë të futbolit brazilianë. Pra e shto vetë ndeshë në Zvizë, që ishte një skuadrë që ishte një lojë kolektive, pa në i marë, në orta ishte e intentuar, jo se në i marë është një që nuk vjen, ka vlerat e jashtëzakonshme, por lojën kolektive, lojën të në grup, ai nuk e njeh shumë mirë që duhet ajo. Sepse me aftësi që ka, ai mund të japë shumë shpatë. Ai nuk ka lënë përshtypje të mirë, ndoshta edhe eliminimi erdhi në momente të rrethana për 3 minuta lojë, pa aty gabim në ato dhe kështu që jep merita dhe Kroacisë. Një duel midis Messit edhe Modric sonte. Kush jeni më favorit dhe kush është Argentina apo Kroacia ajo që mendon që triumfon? Edhe Argentina për vendimin e nuk ka qenë në nivelin e saj ose Argentina më mirë. Por gjithmonë jeni spostuar pas Argentinës duke pas parasysh Messi. Messi kuptohet jo ditët e tij më të mira, do ta pranoj. Një Messi i cili me të vërtetë ka një rol vendimtar të skuadra, me disa asis, në momente kur ka topin, që vonë flasin kur ka topin, me në godit e dinimit, apo penaltit e tia që janë të në pa diskutushme. Por, duke krasu me Modrić, i cili ka një pesh tja zakonçme të ljore e skuadrës kroate, është vendim tarë, si në mos në eshe në fundë në Brazilit, është për të marë shemë dhe atë mirurë. Që që duke bërë krasimet, unë të të kisha qenë në ojta për Kroacin, që të kisha një kalim, duke pas krasimë për ketër e Balkanit. Por duke dihet, duke pas idejnë e saj që ka përballë me vërtet një skuadër argjentinëse që janë mësuar herë pas herë të dalin finale, ka disa lojtarë kryesorë të cilët luajnë pjesën më të madhe të rolit të skuadrës më të mirë, megjithatë, duke pas parasysh lojën e Kroacisë, duke pas parasysh lojën e Argentinës, unë mendoj që aty janë të barabartë, 50-50, megjithatë, futbolli ka të pritur e saj. Një Francë përbalë një Maroku që të ati një botëro surprizë. Shë mendon që Maroku mund të dhe në surprizë në këtë kompetita? Ka fuqin me surprizave të tjere? Surprizë për që në qëse të të arrejnë rezultate se surprizë për rrënë, kuptim në saj. Për vendimin tim, ajo ka kryllë dhe të rrënë saj. Për të dalë dhe katë për në botë, unë dhe që është një arritje e dhe kërështë e kësaj skuadet. Por jo rastisht ka arke skuadet këtu pratu, të pranëm jo rastisht. Po të shikosh pak me vëmendje, janë gjithë lojtarët që duhen klubet më të mira të Evropës. Gjithë lojtarët i Mëlçja dhe në një pjesë rezervë. Janë lojtarë që janë kërkuar nga shteti në Marokën,
apo edhe nga agjentët e tyre, apo edhe ato që merren te Federatës Marokane, për të gjetë elementet më të mirë ku i kanë gjithë botën. I kanë grumbulluar ka 10-15 që ato punojnë me moshat 17-vjeçare, 18-vjeçare, 19-vjeçare, apo 20-vjeçare. Jo rastisht se sot ato janë bërë 28, apo 29, apo 27-vjeçare. Fizi nuk kanë arë rastisht. Është një punë e vazhdueshme që gjithmonë punon në bashkëpunim me shtetin, sepse shteti është i fuqishëm këtë rast, profesorët flamuri, stema tyre, që është shumë e rëndësishme pra, sot do të kesh në shtetin e vazhdueshme, kuptohet që janë rezultate të mira. Edhe nëse ato eliminohen, edhe nëse ato eliminohen, nuk është në fatkeqësi e madhe. Nëse do dalin, do dalin me merit. Neve ju Faleminderit shumë, ju përshëndesim Idem për të gjitha që ka nësodhët me profesor Astrid Safisin. Ndërkohë tashmë është momenti të ndjekim një kronikë se si e vlerësojnë shokët e skuadrës pikërisht Luka Modrić. Andi, të që shtopin të këmbët e Modrić, ta është më e sigur se banka ku këtë depozituar lekët. Këtë kanë thënë shokët e skuadrës. Normalisht është një futbolist i datëlindjes 1985, është 37 vjeç, mendoj që është botërori fundit që ai paraqitet me Kroacinë. Ishte në finalen 2018 me Rusinë, në Rusi kundrejt Francës, ndërsa do tentoj sërish sot që të kaloj përsëri në finale, por përveç kësaj ai është një futbollist që ka fituar topin e art dhe është një nga futbollistët ikon të Kroacisë dhe një nga më të mirët. Topin e art për Kroacinë e ka fituar Davor Šuker, mos gaboj, por edhe Luka Modrić, që janë dy futbollistë emblem të Kroatëve. Janë një shtet i vogël, por me një futboll shumë të madh. Me shumë emra të rëndësishëm. Për ta mbyllur me një parashikim për sfidën e sotme, Alit, si e... Më them që me gjithë keqardhjen se Kroacinë e kemi kështu si vend komshi, do të thënë jemi pothuajse e njëjta rajon, traditë, kulturë, vend mik i Shqipërisë. Unë mendoj që ky është botërori Mesit, thash, edhe kalon dhe këtë botëror. Do të thënë, mendoj që Mesi do të arri, Parashikimin e bëri deri në finale, fiton Mesi. Andi për Argentinën. Ndërsa unë mendoj që do jetë një ndeshje jashtëzakonshme, do jetë një ndeshje që nuk do të ketë rivalitet. Mendoj që deri në minutat e fundit do të luftohet dhe do të shkojë me shtesë ndoshta me penalti. Andi do të ketë logjike, më shumë do të luajnë për të kualifikuar apo do të ketë spektakël në fushë? Në një përballje të tillë. Duke parë çfarë përbërje kanë të dyja skuadrat, mendoj që do jetë një spektakël. Kroatët kanë treguar që nuk u dorëzuan deri në minutat e fundit me Brazilin. Gjithashtu edhe Argentina, edhe pse në një avantazh 2-0 me Hollandën u barazua dhe më vonë me penalti fitoi, pra janë dy skuadra që do luftohet deri në minutat e fundit. Përpara dy ditësh luajti në kampionatin shqiptar luajti Erzeni Shijakut me Partizanin. Dhe ndeshja ishte me rezultatin 3-1 në farë mënyrë edhe Partizani kishte disa raste dhe ta mbyllte ndeshjen, por ekipi i Erzenit për 3 minutat e fundit që nuk e priste mendja asnjëriu barazoi rezultatin, ku disa miqtë e mi më thanë që kemi bërë zapping dhe ndruam televizorin, menduam që Partizani fitoi, por kur pam që ishte 3-3 nuk e kemi besuar. Pra, futbolli mendoj që sidomos kjo ndeshje do të jetë e luftuar deri në fund. Spektakolare. Faleminderit shumë që ishim së bashku Alit Valteri, Andi Lila, faleminderit dhe ju miq që qëndruat me ne. Me mua dhe Pianën do të shihemi sërish së bashku nesër me një tjetër gjysmë finale. Për gjithë ju që nuk mundet të ndiqni emisionin live sot në Botror, mund të futeni në kanalin zyrtar të Radio Televizionit Shqiptar në YouTube dhe po ashtu momentet më pikante i gjeni në rrjetet sociale Instagram, Facebook, TikTok edhe Twitter. Arrova në rrjet social se unë nuk jam më. Ju arrove për lajmet nga sporti RTS Sport.al. Ndërkohë dhe bashkë shihemi nesër. Mos harroni sot Argentinë-Kroaci në komentin e Kristo Thoma dhe Florian Rizës, shoqëruar me emisionin Studio Botërori me kolegun Alban Asani dhe në fund show-i mbrëmjes Katar 2022 me Ugerta Sakon. Shihemi nesër. Miropafshim. Tashmë po ju lëm në shoqërinë ngop për të qeshur. Shihemi nesër. Ja ku jemi përsëri edhe sonte të dashur miq, ju kërkoj ndjes për pamjen time, po më kishte zënë gjumi në koltuk dhe sa u zgjova para 5 minutash. Një fakt interesant edhe për sonte. Është provuar katër ciprisht që një Benz 2002-shit me motor nafte harxhon 0 litra benzinë. Kalojmë tani te tema e mbrëmjes së sotshme. A ekzistojnë të vërtet alienët apo jashtëtokësorët apo nuk ekzistojnë? A besojnë të ftuarit tan që ka jetë udhëherë jashtë pragut të tokës? Do të pyes të ftuarin ton të parë, Sinjal Hoxha. E mirë mbrëma.
Ohi, Gerta, Sako, faleminderit për ftesën, jam shumë inderuar që jam pran teje, dhe ti je inderuar që je pran meje, sigurisht, apo jo? Është e vërtet sinjal, respekt e paqim gjithmonë në të dy. Tani, si mendon ti, ekzistojnë apo nuk ekzistojnë alienët, se ti e i bredhur dica gjera më shumë? Jo, i bredhur si amun tani? Në përbot, thash. Alienët që thua ti, unë mendoj se... ekzistojnë dhe janë mes nesh, ata kanë vite që kanë ardhur në fakt, ca vinë dhe ikin, ca arinë për gjithmonë. Po që punë kanë këtu ata, për ca vinë o sinjal? Vinë që regulojnë dhëmbët, vinë bëjnë mbjellje floku, bëjnë ndërhyrje kirurgikale, bëjnë shumë gjëra. A, vinë nga që ju bje më lirë si që vinë italianët dhe grekët që vinë e bëjnë dhëmbët e bëjnë gjëra. Fakaj, po ti beson të alienët? Do me thënë nuk beson që ekzistojnë jashtoksorët. Jo, jashtoksorët për mua ekzistojnë. Madje unë kam edhe një histori, më kanë marrë njerë dhe më çpuan lartë. Wow, qëfar thua, Ervin? Unë stia një farë. Jo të trembur, po miku gjaku në fund këmve, po të themoj. Po, e marrë me mëndë, e marrë. Po për qatë të morën, qa ndodhi, ha? Më morën apsirë në një autogrill, më qerasen me të ngrena, me të pira... Ku sho aty unë kishte edhe futbolistë të tjerë, ishte Zidani, Pele, Maradona, e ca tjerë, e i pyesun. Ore, përse më zgjodhët mua, përse më sollet këtu? Edhe më thot ai alieni madh, Çipi. Ne kemi përzjedhur futbolistët më të mirë nga çdo shteti botës o lorik. I them unë, o vla, po unë si jam lorik çana, jam Ervin Fakaj, më ke gatruar, ça bën kështu? Sa mbaroj fjallën unë, një të hap derën a i e më hodhi nga apsira e përposh. Ua, po si shpëtove? Fat që rash me një grua. Fat i madh ka shpëtuar zoti. Ka që ti si artist që je beson, apo nuk beson? Ding, dong, ding. Qa thua mo? Të thash mirë mbrëma në alienqe, Gerta. Flet alienqe? E flas, sepse jam alien. Qa thua mo? Ja. Oh my god! Mos u trëmb. Një alien në formë njeriu nuk e prisja, vallaj. Po pse qarë nga di në alien në ti, e? Njerës jemi, si juve. Vetëm me ca ndryshimet vogla. Qa ndryshimes? Po ja, përshemë, ne nuk kemi i thëmbra. Po pse ke ardhur ti? Po, unë isha nisur për mision në Jupiter dhe i rash nga toka për më shkurt. Po. Duke ecu rrugës mire e bukur, më doli një kthese pa pritur, e mora qik gjerë dhe u batova. Kam rënë u gjerëta, mund patos. Bëra ta ndizja anje nuk ndizej më, kështu që mora karotres dhe qova në një ofqin. Kam 20 vjet që përpiqem ta rrugulloj të kthehem në atë dhe nuk bëhet. Ta ngelu